barın yenen, seyimi iskeme çener, seyimi, seyimi iskeme çener. Kampas ne barın yenen, seyimi iskeme çener, yo yo, iskeme çener. Në emision në matri i person të në Kosovë shova, ajit mi mroma, kur pova pe i largë, më nëvo që të kanë dojnë flakrat. Artë, si je, mi mroma dhe mirë sa erdhët në emisionin tonë. Shumë bukur, shpetim, mi mroma, shpetim Zeneli dhe Miz dhe Mr. Pavarësia, një duat rokitje. Relax, pia zyrtare e emisionit tonë në Kosovë shova, ajit pivi që pak? Mëso kash për pije për thomë. Bravo. Art, a i da ka pjekne e këti pjek nej, vlo. Pravo edhe, apo t'ja fare energjie se ki me kallë thonë dhe atmosferën. Mëse pjekre e s'ki nevoj, falim deri se s'ki e më shumë person, dhe një dojtë të kiti për Golden Eagle, prodhusi maj madh dhe eksportusi maj madh i pijeve në vendin tonë, me loj shmëri të pijeve nga kjo pije energjike dhe këto që të bojnë për relax. Relax o shpetim, po fillë. I falenderojmë ata që në ndimojnë vazhdimisht, duke filluar nga kolegji me i madhë në vendin tonë, kolegji universitarë Fama, me 4 qendra universitarë në Prishtinë, Gjilan, Mitrovic, dhe në Prizrenin e Bukur, që sot dhe kemi disa publik të nga Prizrenin. Një duat rokit e Prizren, shkojmë në Gjilan me Bungun SHPK, fabrika me modhë në vendin tonë e prodhimeve të mobiljeve të stilit barok apo klasik. Si që thejmë në, ideja juj, Bungu, mobilit të shpia. Dhe më thonë, vetëm idejnë ju, edhe për 7 dit ishe në salon tonin mobilit. Shkojmë në Slatin, ofër aeroportit, Mondial Park, hoteli dhe restoranti për organizimet e juaja familjare dhe konferencave të ndryshme shkencore. Në Lipjan, tek Dino Company, fabrika e prodhimit të betonit, shqitis e ceramikave italiane, ndërtimin e banesave dhe shqitin e kosisht në Prishtin dhe në fush të Kosovës. Vlazni Turkaj, kompani turistike, e cila organizon utime nga Kosova në të gjithë ruzullin toksor, gjithashtu dhe Raci Travel, i cili kujdeset për utimin e shumë njerëzve duke përfshi dhe ata të cilet i shumë i gjithdo ditë pra artistet tonë që i qënë dhe i këthen, dhe më thonë prapë në vend lindje. Për duken e Aides, Vlora dhe Kaltina
feshen nga Ferizaj. A i pas kanë bo buku këto vajzat, një do të rokitje për artin. Për duke në time, në këtë javë është kujdesur gruja ime. Më ka vesh, po më ka përmtu që dhe ka përmë deshtë kështë këtë shpia. Falem deri gru. Jemi në pjesën e parë, në Kosovë Show, që e kemi një mësafir jashtë zakonisht special. E përmendëm disa herë sonë dhe Prizrenin, dhe konkretisht mësafirja jonë, këtë rast na vjen nga Prizreni, është një vajzë e re. Ylka Berisha! Hajde Ylka, se duhet marrë me të marrë, avash, me shumë... A më me të vërtet, e amin Ylka, po ti je Ylë. Ma jep dorën? Avash, hajde shkojmë bashkë. Me përcjelet me duatë rëgjitje, vazhde me komën lartë, bravo! Vazhdojmë drejt. Hala, me duatë rëgjitje, hala ma shumë, vazhdojmë edhe pak, dhe jemi ullur. Ta shtim, të i kemi disa loj pijeve, a donë energji, a donë kështu relax? Jo, diçka relax. Dëshka relax. Masë është edhe emisioni relax, atë relax diçka. Bravo. Okej, po shkojmë një relax pjeshk, pa bërtham e ki. Këtu ki gotën, ofër, unë dëmë dimoj. Qa është problem? Falenderit, pejtë i e. Unë për ullim atë ofër, te i e më ki në onën e djathë. Në të majtën, mos dirëse me thonë. Në onën e djathë më ki, mu më ki në të dy andë. Po, mirë, po, ndash në djathën, ndash majtën, kryesore ofër këtu i e. Ofër jemi. Mirë mrama dhe mirë se jërë dhe në Kosovë Show. Mirë mrama dhe mirë se gjeta. Ju falemdroj që më keni ftu shpëtim desku ma i forti, edhe është një emision shumë i qëllum, edhe veç për para e për shëndes gjithë këtë publik të mrekullushëm këtu sënë të qikartë. Falemdirit për tje e... Po shkojnë me një gëzuar këtu për publikun. Një gëzuar për publikun, me relax. Une e kërkojnë nga stafi jo një gotë, sepse kështu... Edhe kështu pijet, amo e du një gotë, o dhe parë. Pijet që është së spishu. Falemdirit që të kësha pas një pip me pi. Falemdirit që ke orë nga Prizreni, e thashtë fillim që je për neve dhe publikun tonë një mësafir special, që e mërë mundimin në orë nga Prizreni. Ylka është një vajzë e cila ka linë, se pasi për modat që kam e verber, por që sheh me onë të shpirtit. Tregojna pak për jetën tonë, kush është Ylka, që ka banë Ylka, ku jeton, me që ka merët? Po, tash më vetëm kam filluar të bëhem e njohur, bëjshë ka. Jam Ylka Berisha nga Prizreni, jam e verber, jam studente e kolegjit fama në psikologi. Një duar në rritje. Po, fajtë, e të të barë kërëtën, se përë në bërë me bje që duar të talarë. Në vejshëm, lemë, si gjithmonë je shumë aktivë. Më falë, Ylka. Po? Në kolegjin fama, në psikologi, në vitin... Jam në përfundim të studimeve, dhe më thonë në vitin e fundit, vitin e tretë bachelor. Arsyja pse e kom zgjedhë... Absolvente. Po, absolvente. Arsyja pse e kom zgjedhë këtë drejtim, është drejtim shumë sensitiv për mua. Jam person empatik që mundohem, dhe më thonë, të deportojnë në botën e se cilit, jo vetëm në bazën shkencore, pra me klienta, po me gjithë se cilin, mundohem të jem krau i djathë, e pse jam e verber, unë mund t'i këshilloj të gjithë personat me fjallë të bukra. Po pëse jo edhe me humor? Sepse humori është pjesë e jetës. Që ti, po mëndoj je, si pas në modat tonë që i kemi banë dhe shumë humor, po të dalim ma vonë të humori. Tregona pak për juve kush kujdeset? Po, për mua kujdeset familja ime, kujdeset mami im, motra ime, vëllau im, edhe gjithë shoqëria që kam për rreth, dhe me thonë sepse unë jam e lumtur që jam e rrethuar nga një shoqëri e madhe, sepse mundohem të reflektoj pozitivitet tek të tjerët. Prandaj edhe pse jam e verbër, unë jam e shoqëruar, nuk rrim mbyllur asnjëherë. Kjo që gjë që është shumë një diçka, jam shumë e lumtur domethënë për këtë gjë. Edhe shpresoj që të ardhmën tes përpara jam edhe ta përfundoj psikologjinë, edhe të jem një psikologë, pse jo. Ylka, tregona si është jeta e një verbërin në Kosovë. A ka kushte? A kujdeset, po mënoj, institucionet tona, komuna jote, ku jemë Prizren, të kona pak ma zanimisht. Po, tani kam filluar, dhe me dhënë, paka shumë tjetë sensibilizua se kjo qështje e persona me aftësit kufizuar, por me gjitha të nevojitet ende shumë pun për personat që tjenë të kyqë gjithë personat, sepse edhe personat me aftësit kufizuar, tani me kam filluar të dalin dritë,
sepse të gjithë kanë qenë të mbyllur, kanë qenë gjithë, dhe më thanë disa një pjesë e konsiderushme, kanë qenë të stigmatizumë, nuk kanë mund medalë, po pasi që dhe më thanë tash ka fillu vetëm pak, dhe më thanë medalë në shesh kjo punë, edhe dhe më thanë, edhe pse jeta është ende e vështirë në Kosovë, duke e ditur se, ende dhe më thanë, tani më ka filluar shtetim duket, se tani ka filluar të marë hapin e duhur, edhe shpesojmë që në tardë, dhe më thanë, edhe personat e verbër të kenë një vend, dhe më thanë, të mirë, dhe më thanë, edhe pozitat të mira në shtetin tonë. Cila kështë të rekonë kërkesa juaj, detuar institucionë, vëse shëqërisë tonë, Milka? Shëqërisë tonë. Në fakt, po flasë për kategorinë time, nuk duhet jem lokaliste, por personat e verbër ndoshta nuk shikojnë, por janë shumë të kujdesëm. Si në punë, si në shëqëri, si në gjdo që dhe me dhe në rekreacion një tjerë tjerë. Kështu që duhet të marrin parasysh, dhe me dhe në kërkesat e personave të verbër, edhe gjithë personave në afsit kufizuar, duhet të avënë gjistin kokë, se kjo gjithë gjdo kujt mund t'i ndodhë. Përëndaj, nëse donë me paramendu një person të verbër, mbyllë i sytë, edhe rrëdhë 10 minuta me sy mbyllur, mund të ashoar sa e vështirë është jeta të qenërit i verbër. Përëndaj, i përësit gjithë institucionet edhe që ta kyqin, dhe më dhe në personin me afsit kufizuar në shoqëri, se edhe ne jemi pjesë kontribut dhënës e kësaj shoqërie. Nuk jemi vetëm barë, edhe nuk jemi vetëm përlemosh, po jemi pjesë që mund t'japim shumë. Prandaj, dhe më dhe në shpesën që të ardhën edhe ne t'jemi pjesë e kësaj, me të vërtet t'jemi pjesë e barabart e kësaj shoqërie, po t'jemi pjesë elitar ama. Ama t'i e barabart me kësaj shoqërie, edhe gjitha ta që janë patkecish, mu i me thonë, të verbër, ose me dëmtime fizike. Me dëmtime të ndryshme. Fizike, pa. Tregona, cilja kështë dhe me qenë dëshira ju të ma modhe në këtë jetë? Nështë është pytje pak e ronë, po nuk kam qara pak pytje. Nuk është kërë problemi. Po normal, dëshira një ma modhe në këtë jetë është për me pa. Po tash, normalisht, diçka është, ndoshta e pa mundur. Ndoshta me zhvillim teknologjisë, ndoshta do tjetë edhe mundur, po kjo është dëshira e ma modhe. Po këto e kam me një platforme... Ti rridhë për një familjeve intelektuale, baba jëtë doktor, gjithashtu edhe non intelektuale. Po, unë rridhë nga një brezi artë i familjes, sepse baba jëmë dhe me thënë, unë sukseset e mija e kam dedikuar, si të mësë baba i tim, të ndjerë doktor Halil Berishës, i cili ka qenë në kohën e ishë Jugoslavis, ka qenë i pari nga mjekët, ku normal thundrat sërbe jam morën jetën, tani mos t'hyë edhe ma të tje se kam shumë për t'folir për babin, po babi ka qenë, dhe më dhënë, kurora artë e familjes tonë, po unë gjithmonë, më duke se jam gjithmonë me babin tim. Hia dhe frimzimi edhe kanaria për të gjithmonë më bënd të jem shumë e lumtur edhe më kanë dimu, dhe më dhënë, i kom arrisë sukseset dhe këtu. Po ashtu e falemderoj mamin të me cila është dora gjithë të imja, edhe mamin e kom me veti. Në përshëndesim. Falim derit. Edhe dhe me thënë, falë mamit, falë zotit dhe me thënë që më ka dhënë mendoj që më ka dhënë mendje të ndritur, falë zotit edhe falë mamit jam ku jam këtu, edhe falë më barë familjes time edhe shosis, ja ku jam këtu me juve këtu. Ti të atë rokitje, për ju dhe kem, ju dhe ka cili është mesajë për njerës tjerë të kategorisë të juj në këtë rastë. Sepse ti je shumë mire inkuadrume, je shumë mire socializume me jetën, mërë pjesë në aktivitete, po më bërën fakultetin. Në më thonë, cili është mesajë juj? Po, mesajë im për personat e verbër dhe personat me dëmtime tjera fizike, është që duhet jemi edhe një pjesë e shoqërisë që thash më herët, por jo vetëm duke qëndruar në heshtje, por duke punu, duke i kërkuar drejta tona, dhe normal, atë dituri që e kanë të elaborojnë, të tërgojnë që janë vetë vetja, jo të jemë barë familjes. Nuk kemi dëshirë të jemi barë familjes. Për andaj, nështë të më qëndrojnë të mbyllur, le të dalin shesh, edhe le të kërkojnë drejta në vetë. Sepse, është një fjallë populore, normal, është një fjallë populore që ku thojnë, fëmija pa qajtë nana nuk jepë qumsht, edhe ne duhet të dim që
Nëse dëshirojmë të kemi drejtat tona, duhet të jemi më të zëshëm. Po jo më radikal në atë kuptimin, po më të zëshëm ta kërkojmë drejtën tonë me punë, me kujdes, me shoqëri, me rekreacion etj. Etj. E tash do më të aboni pyetje ndryshe. A ta lëmë pa këtë mua betin serioz? Pa tjetër. Tregona një Barcelet. Se në gjova që din shumë Barcelet. Tregona një para 12 dhe ma vuna tregona një pas 12 dhe me në gjuhë. Barceleta. Hajde. Me do të kiti pak motiv vëllëkës. Qëfar e ti dush, hiq, relax, që relaxin e kemi këtu dhe pi, cilën vëdo në ti? Jo ato që ma tregove mbra panina, një pak ma të butë. U, Barceleta ka shumë, po... Hajde një, njësja. Zakonisht është e para problem dhe sa qelet njëri. Ma ndej nuk kush që të nalë mos ka po mdove. Po nuk e dita që po kërkom Barceleta të ashtu në emision, se kësha kujtu një interesante që i kishë bo publikun me qesh, po... Ani, a do një pa uzën, Barceleta me në këndu diçka? Po, jo, që të rëgoj një histori. Vërtet? Apo Barceleta? Në atë kupje, Barceleta në pasaj se për momentin nuk në kujtojt. Hajde. Isha në Londër edhe duke u këthyër. Isha në Londër? Po, isha në Londër për një kurs intenziv për teknologi dhe informatik. Duke u këthyër aty, dhe më dhënë, unë stacionuam Vjenë, edhe ishim në aeroportin e Vjenës, tash duke qëndruar, aty stewardesat në hipën atë karosën për persona me aftësitë kufizuar. Ishin babë e birë duke qëndruar aty, ata nuk e dinin që unë ecë. Edhe po i thëtë baba, po i thëtë djali babës. O, babë, kjo që i ka nuk për ecë ka? Edhe unë... Ata shqiptar, a? Po, shqiptar. Edhe unë përëmbu, e dita që do të delë diçka ma interesant, edhe nga dalë unë rita në këmpë. O, baba i filloj me qesh, ati në tha, pëse mërë e birë, pëse ullë, tha në karos kjo? A i djali me ndoj që unë e pëdu, mi thonë diçka, thash, jo, vetëm deshta me ta bo me dije që nuk jo më karos, dhe me dhe unë muj me ecë, vetëm se jam e verëbër edhe. Po ati jertë shumë interesant që unë dhe më dhënë po mujë me esë, po pëse kom ikë në karroc. Po kjo është interesant, një histori që më kam jetë, edhe një histori tjetër që kam interesante, ishte një zonjë aty edhe tash, stewardesa po të regon... Në avion tash? Në avion. Edhe stewardesa po të regon që ju e keni dhe më dhënë maskat për oksigen e tjere tjere, edhe ishte zonja me fmi dvogël, edhe po më thotë, pithotë stewardesa. Ndë gjë tha, deshte me të regu që në rast reziku, ne kemi edhe oksigen, do me thonë për fmit veze. U këthi zonja tha, jo tha, nuk ka nevoj, tha se une e ushej, tha kështu me tomën, me qumë, tha nuk ka nevoj. Pse s'ke provu në herë me lujt dikon me bëhumër? Se ki shumë talent dhe ti, po do dalim avon pak. Pa. Një aktore mirë në muaj më më. Jalo kohës, unë se... Të t'ja lesh kohës? Po pa tjetër se kam dëshirë me më zbulu tjerë, se unë vetë me folë me gojë, nuk e kam të shumë dëshirë me thënë. Pa folë të që është më zbuluna? Tjerët për shamën të trasë. Pa tjetër që edhe... Po thë që edhe atë punë, përna? Ndoshta do t'jem edhe pjesë e juja, nuk i dijet aty. Kismet. Veç nësë është dëshirë e juja. Publiku, a ka mundësi mu kom pjesë Kosova Shotën apo jo? Po si s'ka mundësi, gjithmonë, gjithmonë ka mundësi. E si të mos për ty që jeshe me talentume. Ndjerit. Ilka, po? Prej ka ki talentin ti? Kusht, a ke ta shigu, apo... Ma ka bo nana. Ta ka bo nana. Edhe nana kësikur ajo me oksigen, jo se jaja pun talentin. Jo, bëj shako, po. Në fakt e kom ta shigu, sepse... Baba imi ndjerë ka qenë, edhe pse ka qenë mjek, ka qenë i gjithanshëm. Po ashtu edhe ka qenë, dhe më thonë, her pasere, e ka pasur batuta interesante. Pra ndaj gjithë më thonë që i njaj babit. I njaj babit, ama ndukje për i njajshë e mamit. Ndukje. Po, ndukje babet... I ki mordë elemente për i mamit. Mami është pak ma e qëtë, ma subtile, unë jëmë pak ma si babi, kësëm. Pak ma babi, ja? Si babi, ba. Pak ma nervoza? Nuk jam nervoze, jam pak ma e gjallë kështu edhe nuk muj me qëndru me një vend. Nuk qëndru me një vend? Jo. Bravo, shumë mirë. A bënd tash përshka këtë meje personalisht? Po. A i des, orë, ti dhe publiku që i kemi këtu ata që në ndëgjojnë, se ti ki talent dhe në këndim, me në këndu një kohë. Pa tjetër. Sigurët? Gjithë, se si me gjithë dëshirë. Qëfar zhonë rëshkënon Ylka? A i të falenderit.
Çfarë zhondrës do më na këndon? Çfarë zhondrës këndon ti zakonisht? Edhe tregon na pak këndimin, ku ja ke nisë me këndu për herë të parë? Po unë... Mis më stoj... Në femiri, jo, femiri se përmeni se... Më stoj në tush, të po në tush, se konë shtojnë. Po jo, ti e zbëlluat. Në tush ka kënu Beethoveni, no, unë ja s'kam kënu në tush. Bravo. Po shumisa thonë dhe me thonë që kanë kënu në femiri. Edhe unë kam kënu në femiri, po bo klishe të thonë kam kënu në femiri. Ta është dhe me thonë, në vitin e kaluar, është mbajt një koncert për personat më aftësit kuvizuar. Po. Organizator dhe me thonë ka qenë Shemsidin Sajhati, një gjalliri, shumë vigilent edhe shumë vizionar kështu. Ka pasur dëshirë që mi nxjerrën pa talentat e me aftësit kufizuar, ku një ndër ta isha edhe unë. Bravo. Edhe aty kam kënduar dy këngë, kam kënduar Christina Aguilera Hurts edhe Whitney Houston, We'll Always Love You, pa nuk duhet këndoj anglisht. Se s'kem... A të ka shku në remendja me morë pjesë në festival? Po, edhe kam qenë edhe në festivalin, do me thënë se harrova ta sek, një që më kujtove. Kam qenë në festivalin Kosovarja këndon në vitin 2008, ku do me thënë aty kam qenë disa tring duke kënduar, edhe aty kam kaluar shumë mirë. Ndoshta nuk i kam marrë ndonjë vend, po me gjithë atë kryesore unë kam qenë e lumtur që kam qenë pjesë aty festivali. Atëherë, unë e kam mikrofonin, po ta kaloj mikrofonin, deri sa të bosh gati pak, na shkoj me marketing. A pajto është? Po, ma që shë. Falem dirit, marketing, këtë me njerë. Faleminderit shumë. Ylka, këllovë zemra. Bravo. Për hirë publiku, dhe qëka ishte të da? Po... Për hirë... Për tjetër, a? Po, për tjetër. Hajde. Ka qenë i Gjakovar. Tu i Gjakovar? Po. Bashë mirë. Valen për hirë tonin. Valonit? Po, për hirë të Valonit, se Masio Gjakovar. E përshëndesin Valon Malokun. Edhe i thot, hi për mi kulm, për me regullu, diçka. Hi për mi qka? Për mi kulm. A, okej, thash mos. Okej. Hi për mi kulm, edhe do me regullu kulmin. Po, thash, nuk e di pse, do e regullu kulmin, rasisht, bjen poshtë. Gruja ishte duke regullu, duke pregatit drekën. Okej. Po ta shtura poshta e nuk përban derdhin që ka me ra poshta e mu sakatu e mu shkallmu. Edhe të ra poshta, oj gru, oj, qëre, mos ma baj mu derdhin për bukës e hospital, mos e tëtë. Yll? Koke? Valam. Koke problemë, yll? Po ke problem? Po më tash që jënë problem të si pas ke dit. A më problem pozitiv. A beson që jetu në knaqë sante? A jetu e besu ti që në knaqë me juve? Edhe unë në knaqë me juve. Tregona, unë të atash përveç muzikës, si të cënimi ki një jetë? Ti si person. Përveç më gopë një psikologë e mirë? Po, dhe më dhënë psikologjia ka shumë të bëjt, ngërëthen, dhe më dhënë,
kanë lidhshmëri edhe me artin shumë. Ngerthen, ne ma bozë me kujtuva, se Allah ngerthen kanë njerë. Naja, poj, po, për që të të ndëgju, shpesho dhe unë, në që ty i ko marrë dhe fjallë. Bëjshë e ka. Po, dhe me thënë, ngerthen në vete një magji, për mua, si drejtim, por, për është kësaj, psikologjia ka lidhshmëri shumë edhe me artin, për mendimin tëmë, për mendimin tim, kërkoj falje. Sepse arti është diçka e bukur. Art. Vetë fjallë art tregon bukuri. Qoftë në të shkruar, qoftë në të kënduar, bukuri artistike. Pra ndaj unë, përveç se jam një psikologe, duhet jem edhe këngëtare, duhet jem edhe piktore. Ndoshta për gjithë publikun... Duhet jem edhe piktore? Duhet jem edhe pse jam, dhe me dhenë piktore, se unë piktoroj për ndryshe. Ndoshta është befasi për publikun, po do të kenë rastin me më patu pikturu, me siguri apo jo. Kjo është befasi e madhe. Edhe jo që më habit një fakt, po më gëzon një fakt, që një vajsi jo, e bënë edhe pikturën edhe e bënë shumë mirë ma di. Po, kam dëgju për herë të parë, e kam hasë për herë të parë, këtë loj njeriu që pikturën me onë shpirtit dhe me onë dorës të ardhë. Pa tjetër. A mund është të pak të nësonë të një pikturë që ti me ndonë që... Pa tjetër... Në pikturën neve dhe me në lonë këtu, kime të avirë në muri për emisionin tonë në Kosovë. Gjithë se zi, unë dhe me dhe do të pikturoj para juve, dhe ti përdorë dy metodat, po. Por, më falë, dhe të pikturës kemi nga spjegu, ko pasko ho qyshti e ke mësu, qysh ke arrit dhe të piktura, qysh është e mundshme me bo pikturën, edhe në qëfar formë e bënd të pikturën. Pa tjetër do t'ju të regoj gjithë se si. Edhe mundesh me më pikturu mu, për shambull. Mu, vish një sen të kezë, banë e dalë une. A të fyqë që s'ki në vojë, kur që dy vijatë, kësia unë dalë. E, në fakt do të mundona diqka me pikturu kështu, para jush, para gjithë publikut. Unë që ka pikturoj se në fakt unë portretë nuk kam provu ndo një me pikturu. Po pa tjetër që me që Markeshtinë në mend dhe më dhënë do të pikturoj edhe portretë ndo njëherë. Bravo. Dhe më dhënë para unë zakonisht pikturoj gjëra abstrakte. E pikturoj dhe më dhënë në botën time dhe më dhënë qëfar imazhe kam, natyrën, pejzajin e tjere tjere. Kështu pikturoj dhe më dhënë unë, pa diçka do të pikturoj pa tjetër asante të ju. Një do të rakitje shumë mëve. Dhe shë për publikum edhe për juve këtu, gjithë stafin e juve. Falemderi shumë. E se pajtohër dhe sa të bëmi gati unë dhe ti, realisht ti, se unë vishku më të pa, ishë shku dhe me pak marketing, se për në ndihmojnë nga pak stash. Qa të marrë menja? Unë po, knashet me marketing ju. Qa këtë marrë, nështë ta e kina? E, po mirë, po që kjo është që kjo pjesë jetës, po unë thashe dhe po ma erët, pa marketing s'ka jetë. Kësë që duhet. Marketing! Bravo! Jemi bo gati me një super talent që sonë të e patë me zafer që nga ke knaqë, po të regojë shumë sinqerisht. Amo, këtë pikturën, me këto më kësho ku krejtë? Me që erdhra dhe për pikturën? Po. Këtë pikturë do t'jo udhërojë studjës ujë. Falendejë shumë. Ty shpetime dhe studjës ujë. Falendejë. Kemi në balë, kemi me longë të në muri, sa të tekzdojnë kjo emision. Kemi rrujt me fanatizm. Falemderit. Mos e ebë një kërkuj, se ma vjedhim drejtën autoriale. Nuk ta vjedhim, sepse është drejtë autoriale e plotë e juja. Po vëjsh a ka? Edhe zakonisht nuk po vjedhim mo shumë piktura, abdhen ka pak. Sko, po! A ti këto? Vesh kong, sko, piktura shkoj. Shumë vërtet. A shkojmë, a jemi gati? E kemi këtu gati? We are ready, po presim. Okej, vazhdojmë. Tu pikturu, tu po muhabetu në ti ka pak. Shkojmë, aty i ki... Veshti këshyri për në gjyë brushat njëre. A dërme të afru pak karigen? Nine. Nësë kemi, kështu vesh pak. Okej. Karigen kish mujt vesh pak në afru. Okej. Pa tjetër. Tash... Aty e ki... Kjo në gjyën e kafe është. Në gjyën e kafe, bravo. Në gjyën e kafe e ki mandej pak. Mandej? Jo, që qemë të i përzi, unë të i përzi. Kjo është në gjyë are. Bravo. Është një gjyrë shumë e bukur. O, është shumë e përtejtë. Edhe, tash, pse, qka i, do më dhëmë, pse e kom zhjedhë në gjyrën Ari, me që është një ambient i ngrëtë në studion e juj. Edhe me Ari kemi mobilje të bungut, shumë e... Që esim pas dita, pse? Bra. E tash, kur ta përstat një, përstat një me qëta? Me në gjyrën? Kafe. Me në gjyrën Ari edhe kafe. Kafe edhe Ari. E mu më duhet pak më revullu, qëtu? Më të afru pak. Me kujdes.
Po e vizatoj për ndryshe një vazë të bukur. Një vazë të bukur? Po, me qëllime e kom bo ngjyrën pak ma të qeltë. Po, si duket edhe pak e kafta po nevojitit këtu. Edhe kafta edhe pak. Shumë mirë. Njëri mas kesti në botë që pikturon jam une. Kur njët në dimi pikturu? Njët. Me ta bo një lesë, une do këtë si shpi. Me ta bo në shpi e në do këtë si zdiqka, si kur gjo. Shumë probleme kam me pikturu në në. Më bo dorë me njërën. Kafta më pak? Njërën e kafta pak. Bravo. A bo shumë për njësha, ha? Po, ma bukur del ma trash. Mirë. Se më po dora me njështë. Po të të nga po të hargjohet, e njës me njështë. Jo, se... Kemi pala? Nuk më nevojitet shumë. Edhe pse pak më ka bojnë dora me njërë, po s'ka dertë. Nuk ka lidhje. Bukur. Po këtë zesë me të folë, kur gjo? E, mund është me folë, mund është. Mund nuk më pëngonë. Po më do këtë jetë e bo Aiden. Ndoshta piktura juj, ndoshta kjo piktur, ndoshta nuk kjo pëlqej. Pse s'na pëlqen? është një vazë shumë e bukur. Pse s'na pëlqen piktura që e bënë ti? Na pëlqen shumë. Do të mundon ata shkada ka dal. Nuk kemi pa shumë bukur. Me ngjyrë ose pet. Prap nevojitet ngjyra e... Ngjyrë. E cila ngjyrë? Ngjyra e kaft. Kaft, aty bravo. Edhe ari. Po shumë pak. Shumë pak ari, ja? Shumë pak, ashtë pak, mi dhanë. Ari ma. Vesë sa mi dhanë kështu. Sa mi dhanë shije ari. Unë mund të ngrijem kështu pak në kamrës shpesh. Po, pa tjetër. Nese mundësh, okej, bravo. Spesh punë, ha? Hes spesh punë. Vesh të një mirë, komodë. Qërështu? Që sa vjetë pikturon? Unë pikturoj dhe me thonë që nga viti 2002, po dhe me thonë. Nga 2002? Po. Për ka sesht 14 vite? Po. Interesant. Kur e zbëllohi për mërët parë pikturën? Po... Pikturën e kom zbulu dhe me thonë nga viti... Nga viti. Pikturën ma ka zbulu dhe me thonë një Amerikan. Një Amerikan? Një Shqiptaro Amerikan. Ka qenë dhe me thonë këtu në Kosovë. Okej. Edhe a i ka qenë dhe me thonë... I ka parë asisë dhe me thonë... Ka parë asisë në mund ka taku. Edhe... A i tha... Yllë ka mundet me pikturu. Unë e me ndoha thash... Ndoshta nuk do të kemë mundësi me pikturu, sepse... Nuk shikoj dhe me thonë. Po a i tha me këngullje, duhet me pikturu edhe me përvu dhe me thonë, pikturën. Edhe vazhdojmë me pikturën? Pa tjetër. A vazhdojmë dhe këtë pikturën këtë? Pa tjetër. Qëpa në gjyë po duhet? Qe, me qëtë një kom pak. Kaftër edhe dhe arit. Halo me qëtë një. Shumë mirë. Ti marrova të në gjyë këtë duja, as ba mi bo bashkë këtë dujë në gjyë ata? Ja. Jo, okej, jo, për që që farë, me pa ditë kësha pikturu vetën e, që farë pyjtje pa lidhë dhe bëj. Për ndryshe, për ndryshe, për ndryshe, me të majtë dhe me djatë, në? Po, qështë në përshtatët mu. Me cilën të shkru në zakonisht? Ku shkru? Po, unë, ha, në shkrujt. Personat e verbër shkrujnë me, personat e verbër dhe me thonë shkrujnë me brajlë. Është alfabeti për personat me verba, është alfabeti brajlë. A më përbëllëse me dydur për pektoran, interesant, unë që të të majtën vishë për orë, ku që sëmë në salë, ma? Unë i kom dydur, zotim i ka falë dydur. Unë i kom dy hemisferat që të zvillu me, do më thonë. Edhe ana e majtë që e kontrolon të djathën, edhe ana e djathë që e kontrolon të majtën, kështu që me të dyja që kom problem. Apo publiku? Mu që kja majtë, asa nuk më Që është dush? Se yllje. Që është dush? I të së problem. Tash, shpresoj, dhe më thonë, që u këtë pëlqy vaza kështu? E ka morë formën e vetë. Po. E ka morë formën e vetë. Edhe...
Shpa këtu mos kam e diska. Mira është. Unë që s'kam e. Tash pa tjetër. Ja, tash i s'kam e të përgjë. Tash pa e marë gjelë vërten. Bravo, ato e ki. Po se e di unë. E ke ka në ekspozitë e ke pasë po në fundit? Po, unë e kom pasë ekspozitën, dhe me thonë për personat e verbër e kom pasë në... Për personat e verbër e kom pasë për ekspozitën në vitin 2008. E kom pasë ekspozitë personale. Nuk kom kujto të ashtë vitit 3. Në falë, po do me të ronë në gjyra, mund është të pikturu se nuk të pjesë shumë. Okej, nuk të pjesë shumë, se të lëdhe me pytje dhe me... Kjo është një... Nese, une e mora me vizetu si vazo, pak e ka marrë si formën e ananasit. A mo është vazo me ananas? Po. Ashta. Po, më ndoha diqka. E, tash. Cka do në pas me ndimu une? Tash une këtu për rreth, kome ndru metodën e punës. Okej. Kome qitë për rreth, kome bo me balona. Me balona? Unë e kam një balon në dorë, të këta mbaj. Tash, ti, tash, dhe më thonë, është puna që vetëm pak të tja. Hajde. E tash, kome bo, dhe më thonë, me balona për rreth. Okej. Edhe kam e dalë shumë e bukur, me siguri. Hajde, okej, nuk dyshoj. Nuk dyshoj. E, unë tash këto... Sa dhe më ndimu une? Dushme më ndimu diçka me elon këtë brushën. Me elon brushën, okej, e mbaj une. A, do në tjetër mbrush? Jo, s'pon vy një tjetër brush, se pon vy me ngjy balonin. Balonin që unë ta jap, e kam dorë? E për shembul, vetëm ta fusë dorën qëto. Po shkom për mpëlcet? Jo, ishala. Me bo me mpëlcit, nuk di shka bëj. Po shkoj ma spori? Me në gjyrën e kuqe. Halat? Jo, ka dalë qëpa. Kuqen? Në gjyma që të kuqen, po. Të kuqen, po, dhe shumë pak e kom prej. A do ma shumë, na? O, po, e, në falë. Në gjyrët i që të kuqen edhe ndimon pak. Okej. Këtu do, na? Po, pa tjetër. Shumë, apo pak? Pak. E kom në gjyrët kuqen? Mirë. Bravo. Se unë i përdori dy metodat. Edhe, e përdori edhe metodën, dhe me brush. Po e përdori edhe në balon. Halo, këto se kom po kur me balon. Po, kjerasin pej person. Ves po shkon të më që dit halo ma shumë. Pa tjetër. Edhe po më bebasën për të mirë. Së po më vjenë që shtu e letë. Së po më vjenë, okej. Qështu. Ta është unë me qëllimi përzi në gjyrat këtu. Ta është ti edhe në zanat tonë në në vishë të shikoj. Edhe të thëmë puna marë. Marë paq. E dhe në rrimë. Me shpa ka e konë këthim balonin mirë. Shumë mirë të këthim, e ke po kajtë buzë. Po që është të duhet. Ta është... Qëka tonë? Dhe në gjyrën e këtu. Qile në gjyrën? Në gjyrën. Ari? Ari. E, atë ndi bëjone? Po, pa tjetër. A banë me konë gjyra e ari mi këtë kuqen? Pa tjetër, që bëjme një farë kombinimi këta. Kombinim fatal. Qashtu. E ka monë gjyra e arit, e ke këtu, përstoj që mjafton. A ti e kemi në në juj që zakonisht te asiston, po kësa i rodhë jam murë në këtë... Po, së prish punë, në nana. Adom, edhe pak në thot nona, andi. Edhe pak, Edhe pak, thëtë nona, okej. Non? Jeftën, palimdeje, non? Tashti e ke këtu, tash vetëm të me... Okej, shumë bukur. Shumë bukur, unë të mbaj. Për mbajën e lirish për në lirë. Si duket, nuk e keme qitë mi. Bravo, tashti jemi mirë. Tashti jemi të mirë. Me shpak se me dorë të majtë punoj ma mirë, në. Bravo. E bojmë një farë si lullet bukur. Me shpak, se sper nuk e kom bashkë për shasë me vendin. E kuptoj. Edhe për atë arsye e kom pak ma të fështi. Kështë quat art abstrakt, apo? Po. Abstrakt. Tash, edhe pak që ato të njëjtë atë më gjyra. Edhe pak, ori edhe kuq. Po.
E morim edhe pak ari. A tjetër. A mos ta arin e kena haxhu, këtja shumë, ta dish. A e se s'ka dërst. Nuk jem shumë mo. E dhe në pak kuqe me bubash me ari ta shabu? Po, okay. Kuqe. Kuqe me ari. Bukur. E kemi në gjyë. Ja, ta japu në balonën. E kemi në dorë. Se ma e bukur po del. Oshtë të vërtet. E, ta është shoku ka metune. Për motivim publik, në vyni duat rokiti në këto momente. Faleminderit. Faleminderit gjithve. Cile në gjyrë, petoni ju ka? Me shtë ashoj qëfar ka atë është një? Që kjo që shetu pak më fiksu, se e kom pak si të vështirë këtu shumë bukur. Shumë bukur. Tash. Qka donë? Shka po më vyni tash në gjyra, po më vyni gjyra pak. Jo. Po më vynë pak në gjyra. Ta mendoj cilën me qitë. Po i qesim në qëfar ka këtu? Pas ka të bardhë. Ka të bardhë. Ka bronzë? Me qesim bronzin se... Okay. A donë me qitë une? Me ta gjyru qita, pak? Qita ti se. Falem dirit. Gjyra bronzë. Nese tash sot e ki rastin dhe me thonë me... Me mësë pikturën? Me mësistu po. Jo, me më asistu, se nuk thash që e mësante. Kus, ja, mësaj, ja, këtu, e këtu zdijet. Pa qëfar mëzuni ju një edhe 80 pituar të një bozë mëzuna, pa qëfar? Ja, ta këmë dhonë. Këtu si përfaqen e lyme, do me thonë me... Okej, të jedin. Me ngjyrë. Unë po të mbaj, vazhdimisht. E që pak të shumë ku kam jetash. E bezdizëm publikun pak. Obliku besoj që nga mirë kuptonë edhe nga duar të rëket në fund, pas taj. Pas punës tonë, edhe ta është prish punë, në marisht. Mos shkrim ka vaza. Okej. Sepse... E në me prej. Po. Nuk dojmë e prish, me shpak. Mu bëdora. Nuk ka problem se kemi ujë, sepse coja kompanina ka hapë një bunor të olin këtu. Morim ujë sa të kemi nevoj me marë. Me shpak, se... Qka dënë? Kom nevoj poshtë. Ata ngrej pak lartë në këto. E, kom qupa, nëllë, bravo. Ha, qashtë. E ulim, apo jo? Me shpak, jo. Me shpak. Sepse nuk është pak. Edhe pak. Edhe pak në gjyrë qëfare? Bronz. Bronz. Ma jep. Asi, në bronz, më falj. Cilën? Pak. Gjelbër, shumë pak. Pak gjelbër. A bërë me morë me brush e me vendosë këtu? Pa tjetër, veç shumë pak. Shumë pak, se nuk dojmë me bo një farë, kështu një farë, shumë. Natyrë. Kjo është natyrë, edhe është një. Me shpak. Ta japë unë, balonën? Pa tjetër. Në rejvëm. E di që t'lodha. Jecëm ke lodhë, kam lodhë ty une. Ja, unë për kundra zi. Jëmë shumë. Që shtët. Hala, Manalta. Okej. Ju kemi afru pak vazës. Largohemi pak. Për të arsye s'po du. Largohemi pak. Këto janë disa kombinime të ngjyrave. Edhe që... E, tash mjafto me balon. Okej. Tash baje balonin. Pa. Tash s'ka tonë blushën. Pa, tash blushën pak. Ja, ku e ke blushën. E kemi ngjyrë të gjelbër të bone gati. Mundesh me kombinu tash ngjyrën. Jo, vishim vish pak që... Dhe më thonë kjo është... Prekna, është një vetë mëj. Një vetë kjo. Se e vogël. T'kupi, përveç tu. Shpërthejë, ma në fundë në stani. Na, i thashtë t'kupi, përri mirë. Këtu ku kanë gjelur disa vende,
Dhe më thonë po... Falë, ku beden që ka ngellë disa vene pa... Po e kom parafërsisht, dhe më thonë e kom... Pikturën? E kom... Shtu branda? Po e di që këto rrethit qosheve, dhe më thonë që e kom pas, nuk e kom bo, dhe më thonë me... Me ngjyrë. Me ngjyrë. Tarë, shka të metët kjo? Që shpër mundës mi ofru kas nga dhe vazë, se s'pe prej me kënë gjyë në tjera. Po, unës nuk e prejke se parafërsisht e di, dhe më thonë, gjithmonë e mati, po këtu nuk e mata. Tharë që nëse edhe nëse e prejke s'ka dertë. Sigurisht s'ka dertë. Të i fundi, fundi, kjo është e jona. Po, po, po. Për mundës. Tash, Valoni thëtë, më ka bezdisët me këto në gjyra ju dhka. Valoni, ja, është djali koptushëm, i koptan të gjyra. Valon, po vjen kec veç. Ja, s'ka lidi, besoj që ne mirë koptan. Tashe, yllëk. A ju pëlqej piktura? Se kam po alo këta, më bëroj? Qeve, shpak, shpak. Që to që ka jesim pak mu homogenizu në gjyrat. Okej. Okay. Edhe balonin pak që tu. Balonin? Prap? Po. Vesh pa jo me lymë në gjyrë. A jo me lymë në gjyrë. Se kjo vetë e ka në gjyrën, që to mundësisht me e mojt. Pa tjetër, rushën. Dhe unë e të punoj këta. Që këtu. Po kom frikë mos pepreki... Nuk ka problem. Mos pepreki vazën. Jo. Mos pepreki vazën. Unë e kom ngritë pak naltë. Nëse do me prunë në fund, pak për ta... Pa tjetër se na... Pikturën. Na e mushim pak, shto e bëjmë bukur e bëjmë. Bërë... Me shpak... Që le ta merë, le ta homogenizohen, do më dhe në gjyrat. Jemi okej? Okay? Po. Sigurt? Sigurt. 3, 2, 1 publik me do të rokitje. Ylka! Ylka! Faleminderit për këto emocione dhe për pikturën që na solle live, që na punove live faktikisht në emisionin ton në Kosovë Show. E unë bashkë me pikturën dhe me juve këtu së bashku, me publikun që kemi në sallë dhe me ata që na shikojnë nëpërmjet televizionit dhe rrjetet sociale, kisha me të falendëru për pjesëmarrjen në Kosovë Show. Duke të uroj shumë fat, sukses një jetë ty dhe familjes tona. Thanks. Dhe të gjithë njerëzve që të përkrahin, që të dojnë dhe të respektojnë dhe të ndihmojnë me arrit aty ku ti ke dëshirë dhe ke qëllimin tënd. Faleminderit shumë. Çfarë kemi na thonë për në fund, diçka? Për fund? Faleminderit që më keni thirrë. Faleminderit që ke ardhur. Edhe kërkoj falje që jo morra pa kohën. Lutem, ishte kënaqësi, sinqerisht po. Na ke kënaqë, na ke emocionu dhe na ke ndrejtësonte jashtëzakonisht emisionin tonë. Po ashtu, faleminderit shumë edhe për juve, sepse kjo është emision shumë, ka shikueshmëri të madhe. Faleminderit. Dhe po ashtu deshta me rastin me falemndëru shumë ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë, zotit Qemajl Mingjozin. Edhe ne e përshëndesim zotin Mingjozi. Që ma ka mundësu, dhe më thonë, të me majtë, dhe më thonë, javën e kalume, e kom pas ekspozitën. Ka qenë një eveniment shumë i bukur, shumë i fritëshëm, që ka pas shumë publik, dhe më thonë, sala ka pas shumë publik. Gja që kjo fakt më ka bërë shumë unë i mirë. Unë i mirë. Faleminderit, zotin Mingjozi, faleminderit ambasata Shqipërisë, faleminderit Shqipëri. Faleminderit shumë dhe ty që sonte në këtë dëmatu. Kom prishe ullën vend tomin edhe... Për fund, deshta me përmbyllë emisioni që shtu në vend teja, nëse bënë. Pa tjetër, përmbyllë, nëse përmbyllë për fundimisht emisionin, po ciklin e parë të misafirit parë, duke të ru shumë fat, e një pikturë në data mbojnë me fanatizim në emisionin tonë dhe mas 20 viteve, do të ashesim në kanë, të ashobi sa përpara për në manë. Po, shpresoj me që hape që të bised, kërkuj falin, ndërsta që po e zes, po... Hitë, s'ka problem. Unë dhe me thonë ekspozitën, kër karakterit shqic, i kom shqit pikturat. I kom shqit pikturat. Pa tjetër edhe. Qa është ma e rëndësishme, ka qenë, dhe më thonë, një prift që cili kishtë dhe me emision, dhe më thonë, prift Amerikan, edhe më ka bleni piktur 200 euro.
Unë gjë që... Unë gjë që... Gjë që më ka bërë, dhe më thonë, jo që... Dhe më thonë, 200 euro... Jo që vlerë monetare, po... Problemi e që është vlerësuar të jemi dhe jemi ndi shumë e lumëtër. Shkoftë punë ambarë, e shkoftë jetë ambarë. Ne do të kvitje për... Unë kërë që sonte, patëm nga Prizreni, një artiste e talentume, e cila sonte në dhurojnë një pikturë që për neve është ma vleshme se gjdo gjo, apo se shumë qka që ne e kemi. Falem dhe i shumë, këna ci për neve, qka më thonë, tjetë e sërëveç me ta puhtë dorëm, a e përdojnë? A e përdojnë? Me në gjyre. Shka lidhje, shka lidhje. Ky është e misafiri i parë. Faleminderit për duat okitje tuaja, jemi në pjesën e dytë e emisionin Kosovë Show, Pjafuti Gjumë e ju këshirë në emisionin. E kemi si misafir që ju do një gjithë, e dojmë të gjithë edhe ne, njeri nga reperet me të mirë shqiptar të kohës se fundit. Eftojmë në skenë me duat okitje tuaja normalisht, Mike! Mike! Mirë mama dhe njësë herë. Vendi ju ishtë atje, së unë ulla kam i mesh, po... A, dhe, shko një dhe. Kam vujnë arkejt, ka një. Mirë mama dhe njështë e jërë, a donë me shumë me një pije relax, a donë pjesh, a donë energjit. Energji ki bolë, ndoshta... Shkoj me një pjeshk. Me një pjeshk. A ke mërakin pjeshka, Mike? Ha? A ke mërakin pjeshka? Po, të mirem, për qatë alive. Të mirem pjeshka, ta një më konë dëbuta. A mu që kjo pjeshka e jonë që kemi këtu pjeshk zyrtare, që vëtë kjo? Oshtë shumë e mirë. Edhe në pepini pjesht se kom pishëm energji, po të të ma po fluturaj. Mas pari, dhe më thonë shqyrë që bënë e më mirë se i kom smut, në kjo arën prej klinikës në mision. Falinderit. Qka ki, Mike? Ku pa në gënë që dojnë plakat? Një farë gripe i ronë, po thonë. Një farë rani është? Rani, bile i ratë dy që po më vjenë mu ka dy herë. A, tu pas ka këthy. Si frunzi, dhe me du këthy është rezikshëm. Me kryerë në parë nuk është problem. A ke kalu frunzin? Jo, frunzi, se këm kalu vishë di shka. Halo, se i krya? Se këm kalu vishë. O, pas ka me tro, pas nesër. Mike, do në mja njësë pe i po mjës tonë, interesante. Zagonisht, mjekrat janë në trend, së tashti. Mjekrat. Pse mjekrën? Halla, në të kalëgju drejt, drejt, drejt. Pse mjekrën e ju flok, në shumë? Në të kalëgju drejt, mjekrën e këm lënë që janë njësë shpesh më ndollë. Për një mjekrën? Gjdo të rritë dhe ndelke, u rrujësha ndelke, u rrujësha ndelke dhe pipritesës shumë të madhe, e këm lënë e herë, qashtë Ma ne janë njësë të më pëlqy, mjekra. Nështë ajo që po më rrënë mirë, a nështë do më thujnë të rrënë kesh, do më thujnë më rrënë mirë, po... Do më thujnë ja këmë shumë vetit mjekrën për qef? Ja këmë shumë vetit mjekrën, po... Shumë mirë? Edhe ja këmë njësë kejtë për pritesës. E shtash më bo si pjesa jam, ja kështë të spomoj pa ta. Spomoj me para me nukur, pjesha do foto që e unë kom pa mjekrë, po më keshët. A po thu, ku pesha vjetën pa mjekrë se më këshirë në shpinë që ka. Culak. Mike, a po të përzi njerëzit me naj kështu, me naj sekt musliman? Qa po të thujnë ku të shojnë njerëzit që nuk... Naj njerëzit nuk njesë, shumë njësat njojnë, po naj njerëzit që nuk njesë. Po thujnë... Ka raste. Ku të thujnë, hajde... Jo, për shëndesin, selam aleikum, do më gucin, do e kanë seriosisht. Edhe në për aeroporta jashtë, kur më bjën të hujtë, këthehen me në shikim pak ma ndryshën. Ajni mirë. Shko kuj mjekrës, po ma nej kur ma shojnë veshën, janë këto para gjykime. Janë para gjykime, ta? Po, që sa se ke rru mjekrën, Mike? Po më interesën? Kejtë komplet. E, më falë, nëse nuk rru është ma, që tu, që i kitë kamet e shpija, që tu zheleta binaj, se ka që rruën, kur se imbi li pak. Që sa se ke jek, Mike? Kejtë komplet shkoqë se kom hekë që nështë 8-9 mujë bërë. 8-9 mujë. Mi shka pak, që i thojmë na për rumë calë. Me krosit. Me krastit ka pak. Interesant. Amo kështu krejtë komplet që 8-9 mujë bërë. A flenë në shpinë, a flenë në kra? Po më interesant. Në bargë. Në bargë, për shtypë shë mjekërën. Se me flajtë kështu delmi argën. Më më mërmenja. E ki po minë si kur të pojetit Pjetër Bogdanit. Pjetër Bogdanit? Po. Ane? A të këtuat? I madhës Pjetër Bogdanit. I madhës, po. Edhe po minë e ki kështu të bashkë si Pjetër Bogdanit. A Pjetër, po, Pjetër Bogdanit bashkë. Për gëzaj për mjekërën. Këthemi të karriera. Shumë sukses, Mike, ku në fundit. E thashë pëllim që gati, jo po, më me thonë që ndër e perat me sukses shumë të kuës fundit. Fajnë dhe. Dhe me thonë këjetë shumë mirë. A je knasë me vetë vetën?
Po njerës është nështë ta... Kur i knasin? Kur i knasin me vetën, edhe gjithmonë lypi ma shumë për vetës, kur nuk më dohet që e bëllë. Edhe sidomos tash është në fazë shumë e shtirë se... Se? Letë është me mërri që të. Aha. Isha nuk është as letë me mërri që të, po... Pak ma lesi me majtë, po. Po, pjesa ma e shtirë është me majtë. Do me thonë jetë të në kohën është sfida, po kuptan, e qëtë kongën është asë me shiju sukses në sajtë, u menu që ka keme bo me njëherë projektin e rovë. Masë kësaj që ka bërë. Edhe që ajo është të mdodhë për momente. Mm-hmm. Kështu që mirë, jo mi knaqën, po duhet ma shumë. Duhet ma shumë, duhet ma shumë. Me bu presion me majtë. Qajo. Konga fundit dashni. A e ka në dedikim, a kështu është në përgjithshmën? Jo, nuk është kanë që i kom, që ja kom dediku, dikujna është thjesht një tekst që më së thëmë krejtë, mujnë me gjithë vetën ta, se cilin a jarë pineve, ka mujtë me përjetu, ka mujtë me përjetu atë rast edhe tekst që i prej krejtë, ju ka pëlqy krejt dhe qash, dedikim nuk ka. Më thonë është kongë që ka jetë shumë mirë, sepse shijet nga klikimet në YouTube. Po. Ti ke këndu dhe ma herët, para këtyne sukseset që për të përmendi, unë, shpërthejmë jëtë ka ndodhë me Getin, po. Kongën Siena Ma, që sigurisht të din tash, ka një herë për kërën edhe në për të pame. Siena Ma, ku pëtës dikush, Siena Ma, pëtës se ka jetë njëri. Tash, single, vetë, a kime bashkëpunu prapë me pjestarët e grupit juj, Baba Stars? Po, jena, do me thonë, qa nisët, mas pari nisët si kolektiv, Baba Stars, bashkë, ideja krejt qa kena, qa të jena krejt, ma ne i vendosët kush me kënë, qysh, për momentin është të punu shumë, jo vish për me, po tënë antartë jena të angazhun projekte të reja, dhe shumë shpejt ka me pas projekte të reja për krejtve, jena të bo gati pak edhe për verë, edhe shumë shpejt ka me bo kongën e radhës. Me? Ma mërmenja që ma shumë se një mujë nuk ka me zgatë, një mujë e gjysë, ka me dalë. Vetë apo me pjesëtarë? Është vetë. Vetë? Është vetë kongë e radhës, është vetë. Ma në imë verë është një bashkëpunim që spëdu halo me bo. Jo po donë, jo po donë edhe fartë. Jo që nuk kohë të spëdu, të duhet me dash, me tregu, me kënë. Po spëdu se nuk i dihet halo. Nuk i dihet, që aty është probleme se me konë gjithë shka e finalizu me vështë është gati me mulan su konë nga i shkonë. I lojmë për një moment konë, këthemi pak të jetëa private. Që ka bënë Mojku një ditë zakonshme në molin? Sa që është pas pare për gjumit? Onë jam shumë i hershëm. Për një me? Shumë. Se zakonisht reperat edhe këngëtarët flajnë se ju bjen e kanë ma shumë punojnë natën. Edhe krejt menojnë që flaj shumë, po jo. Ska lidhën sa bi me flajt qona në 7, 8, dej 9 e gjysë. 10, maksimumi është 10, kur e kam një natë shumë të gatë. Që më ka ra me knu në shtë në koncert, dej në 3, 4 me në gjesë, dhe kam ra me flajt apet në 10, jam qu. Bravo. Më ka ndodhë në ditë për shambull, jam qu në ora 7, dhe si zakonisht shqiptarët flajnë ama shumë. Jena kena qef gjumë në shumë. Ushtë e mirë, bilicaj me nxjesit, ushtë e mirë. Edhe, jam qunë 7 me nxjesit, kër e pash ora 7, kër kush qutë, asë shokë, asë kërkën. Qa me boj, anisa me këshyrë një film, thashtë të këshyrë të me të zdita pak. Po. Ke qa që i gatë filmi 3 orë, ke e këshyrë, mas 3 orë e këshyrë, a ora 10, a 5 herët, kër kush të shumë. Ma këthejnë të dhe një filmin. Kështu, Mike, po më interesën se repistat, reperat e ka një botë dvetën, nuk janë zakonë shumë njerëz, sepse qashtu jo ka kryu natyra punës edhe janë pak më ndryshe. A pëcjel kështu politikën, për shumë, ose sportin, ose... Sportin, po politikën... Politikë, heq? Heq. Sigur? Heq. Ministër jashtëm, kështë është? I branë shumë, heq? Ja, ja. Kryeministër e di që është Isa Mustafa. E ka në ru sëtë? Pas kënë promotën në kapim. Ja, ja. Presidentin? E, qëta shumë bo e ri, ashtë më thosë. E ma herët kushke? U konë nati feti. E, po, po tisho shumë për të ma shumë, këj ministrin, presidentat. Ata tjerë të di, qëta kërësorët. Ma poshtë jo, a? Ma poshtë. Këtu gazin i ke pa në parlament, këtu gazin në protestat në parlament. A, po, po, dhe këto pasitër, kjo, s'ka mujt me i, kjo po po shumë e rove. Jo, po, tishe, jo, në regull, shumë në regull i. Tregon atë ashtë kështu, akita, një hap, po, bravo. Mirë, mira. Për dashni diqka.
A je single, a je dashurum, a je i flirtum me nakona? Qësh e ki gjendjen? Gjendje është... Si jam të menu për momentin, heqa me. Heqë bashkë heqa? Ko gja heqë. Ka temna, heqë për më e shukur gjo? Shumë pak për kam ko. Se thash... A mo, ka një moment ko, kur shkon në men në i sen? Në i herë. Në i herë. Bazdore ke. Jo, për momentin jam... Single. Single dhe... Mirë, jam shtë që jam... Ti kam përshjet ka pa komentet në... Në Facebook-un tonë dhe në për YouTube komentet shumë i pëlqim për i vajzë, avje. Se di. Qka të thojnë ma shumë të kështu atim? Zakonisht, na jemi njerës që e shprejmi ato dashninë edhe me të hongë në ka një. Përshamu të hongë shumë veshën ose zemrën ose... Qka të hojnë ty ma shumë mesajë kështu? Zonin të hongë shumë pozitë. Zonin së hatë pihet. Jo, zakonisht në komplimentojnë. Përshamu... Ka ndohë përshama me thonë, ta honë kësha gjysën e mjekrës. A të qitë pjesë ma halë ka ki, ka zilift. Qitë në nej komend që i ke morë interesant që i ati ki kesh? Shpo di, ko... Lajlojshme. Ko të lifare, shpo mbjen men, për momentin kështu na i njo kështu me vequ, po... Ko të lifare. Ko të lifare. Pit hongnel. Pit hongnel. A je knosin me këtu hongnjet pjesëve kupit? Mire, mire. Në këtë keqë, a? Shumë mirë. Mike, të falem për politikë, falem pak për jetën private, falem pak për bashkëpunimet, po flasim tashti pak për mënyrën e këndimit tonë. Ki një mënyrë, në ndëgjojmë shpesh rep, dhe ka një herë dhe i dy të rrumë, sepse tashti u trendi i repizmit, përsi të mos në Kosovë është, të jashtëzakonisht në shkollë lartë. Duk është si kur një Irakian që është në Francë jeton. Irakian? Irakian ose Algerian ose... Ka pak kështu e ki një stil... I kom një të repjera që janë... Anena ka musliman që kënojnë përshamë në Francë ose në Angli... E ka një farrujme gati si kur të formën tonë që ti... A të ka shkur në Hermenia me thonë që... Edhe këj përkële nga Sionë ose unë si ajo ose... Po... Të ka shku? Po... A të kopion në kush përshamë të ty? Ose ti di kanë ose... Jo me kopju, për me morë nëjë farë... Po, më inspiru, po... Për shamën për kujtë? Ashtë. Po, më pëlqejmë plët ka. Ka... Të ndryshëm? Ka të ndryshëm, ka shumë. Ka shumë që më pëlqejmë edhe nga i vazhdimisht muzikë. Edhe... Po, marë. Ka pak, sigurisht që dhëtë me marë, dhëtë njëri... Dhëtë njësët për dikujtë gjithë. Absolut, aji që është i sukseshëm, dhëtë Këthejnë dhe njerë se s'kam qarë bërë këthejnë dhe njerë të dashnija. Lidhja jo të më hershme me Era i Strefin. Era i Strefin? Erën. A ki pas në maj... Ja. Jo, kërë. Sigur? Sigur. Kongën si e nga mo? Ja, jo, kërë pjesë. Pak hajgare, kërë. Pak hajgare? Hajgare me kanë? Me kongën, me... A, me kongën. Dhe më thonë, nuk ka po diçka me Erën që thajshën... Jo, a? Edhe hollë këllë rrejnë ka pak. Qa ta mërmenja? Folet. Do më thonë nuk ka të vërtetit që kanë mësë? Jo, s'ka kërgjë. Asë s'ka pasës. A kështë pasë qef me konë me sen? Vërtet tash? Këtë anë në kondër tash, po të më të amartë medaljës. Jo, se fërmenu me herë. Që të kontratë që kështë botë sukses me? Po, shumë mirë. Sukses i madhë. Për gjësi, mas pari për të, mas një edhe për muzikën. Mas një edhe për venin? Po, shumë urime, erës. Sigurisht gjithë vëtyre që dëbërtojnë në botën e modhët të muzikës, në botën e komptarë. Po, është shumë problem, si do mas me arritë për i këtuit, kur njësësh për i këtuit, për i Kosovës, e ki shtirë shumicën e kosë do të me botë gjithë shka vetë. Apo kuptan. Edhe... është shumë sukses i madhë për ta, se ka rritë prej këtu, prej Kosovës. Na kena i kena rritë a orën, Dua Lipën, po ato jënë të rritu në vene tjera, rrëth tjetër, gjithka është malet. Apo prej këtu i të është ma problem. Jo, vështë muzikë, po është në gjdo sen, si në sport, si në muzikë. A ke pretendu në herë, Mike, me shpërthy në tregun dërdomtarët muzikës? Me thonë drejtën jo. Sigurisht ki vjen edhe spontanisht, besoj që...
me thonë drejtën jo, nuk e komenu ato, me knu anglisht, amerikan komenu që ka bëllë gjithë, apo kuptan, me shku në Amerikë. Apo ku je mirë, gjithmonë ka vend për të mirën, për më ndoj? Po, i mirë, po, ka vend, s'po thamë ato se përjashtoj, se dijet kur, nuk e dijet kur, apet, po thamë, po, nuk e kam nëjë farësunimi me mëri, larë, kam qef, thjesht me bu muzikë shqip, për shqiptarë, për qëta që më kuptojnë, e di gjuhën mirë. Pa të mjaftojnë, besaj, pa të mjaftojnë. Mirë është. Së qërë mirë është. Mike, dalosh edhe për formën e të këndimit rep, i kje të reptuar qa shpeta, sa që une kërë i kam dëgju, para se martin e emision, kam thonë, a ka mundësi, me këndu ka shpetë, me folë ashtu, është shumë shpetë. Le, mo me, a ka mundësi në herë më të përzit teksti, ku t'i është në qatë farë sprintit e repturës? Në për koncerte? Jo, edhe kështu në studio, edhe në koncerte. Në studio po, në studio është normali, me gabu, edhe ka dalë, kur jemë, unë është me gabu edhe naj pjesë tekstit edhe... E në koncert, kur të nëjshë live? Jo, në koncert. Në koncert, s'ka mundësi me gabu. S'ka mundësi, ja? Zdo të me gabu. A mo që ashtë shumë shpejt, bre Majko, është interesant. Ashtu me pështy nuk mund është ashtë shpejt. Unës më i bësham, më leti me bon rep, se këtu duhet me posë rima. Te dhe ma mirë zionë, ti e profesionist. Qata, unë jam reper, ti e gazetore. Aida, falenderit. A mund është një qasi repture tonë shpejt? Në centrifug, atë tash pra me ndo, masina... Me lakë pak vitin. Lakë pak vitin, me pjeshk, ki mërajnë pjeshk, a dijone, po s'po të regonë sonde. Koncentrovë se është interesant. E kam një, me kongë më mëti e kam me kapitolin, që atë më duke që e kam një pi matë shpejta. Pi matë shpejta, po, se kam edhe tjera shpejta. Êshtë ko gja shpejta. Okej, hajtë angojmë. Okej. Kore pera, sore pera, dini me bora, bavera, një gjera, nuk e nga po e bojna, black, helen, bele, me gjebi rrugës, e cilin biduni që vijin drejtim tamin. Couple of facts, ass, double attack, another level of rap. Never give a fuck, what you think about that, motherfucker, never ask who that. Yo, tipitin, tipitin, kushin, nana, hey, kominin fatal, Mike, edhe kapitan, hey, cili biju, vëmë në një që bëni ma shpejt, asnjoni, e bëni ma mirë, asnjoni, ma gangsta, asnjoni. Ska kili me liberis, e cilin biduni, kili thre, willi do, willi wanna be, huh? De pera, ju po mani kene, qato që kene bine, në repit e kene, il, rapapa, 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 beatit, te hina, kung fu. Unë jëm pro, ferefit, te kine, voj me msu. Shkelin majit, majist i malojës. Bravo, pa! Jashtëzakonisht mirë. Bravo, Mike. Besoni, vëq zonin e nisha, edhe të libit leshi. Sen, pa shumë nuk më bo. Mike, lumt, që ka të shpejt, une... Mo edhe ma shpejt, po zakonisht... Për me, a? Nuk... Shumë i... Jo tash, jo. A jo tash? Po është interesant se në varet është dush edhe me tonë kohën, me kohën, me punu. Se nëse se banë një kohën... A banë të shpija, për shamull... Para me ndo, në fillim kërë e kërë njës me këndu, mu që dikush për prindve në nëse bobe me të pohë, u, pas ka lu ideali. A për din qash tu për në qatë. Veq jënë mësu, veq jënë mësu. Po tashti si kërështë po. Veq jënë mësu, mëshojë në kuzhin, njën, në banjo të kënu, jënë dikon të kënu, të repovat, jënë mësu, tashë po shumë normal. Ushtë interesant edhe për ata ku shojnë, sepse të në kuhën, edhe në të qitë me durë, të bo... Bile edhe për kaj shiju, bo shumë normal. Shumë i se mojnë, këtë i thotë të shpirë, Të bërë eptura? Të kënu, të përti, të... Sa urë, a kina i nëjë farë orarit caktumë kur ti bënë prova, përshamu në shpi ose në studio ose... Po, jo, orarit... Po, zakonisht me intereson kënë shpi, jashtë ambientit ku bëmët muzikë, normalisht. Orarit caktumë nuk ka, po është, jam, më stëm të nditën, jam të kënu. A kështë po një dojetë, përshamu, rep me, së pudim e konë, me një këngëtarët populores, përshamu me shkurt e fejze. Ti, rep, shkurta... Në ato të vetën. Në ato të vetën, po, në popullore. Kjo është mujtë me dalë, një shka interesantë. Ose me Mota Mustafa. Ose paramendo me knu qitkongë në tonë e Mota Mustafa, në formën e vetë. Qitkongë në që e knuve që ta shti që të repturën. Ato me knu temën. Ata në formën e vetë, po. Kjo është dalë shumë interesant. Interesant, pëse jo. Mike, me këtë kongëve të ua që i ki, cilin e ki ma me qef, kështu që ti zakonisht e ke... Ma me qef. Kongë të mija nuk i ngoj kur. Ushtë të vërtet se punën që e banë fështirë me... Po, mas pari, kur të inë që zonë studio, ose para se me hinë studio është procedura e tekstit, të e shkruj tekstin,
ndodh ka njerë ti merë një javë, ndodh merë një ditë, dy ditë, ama merë është qatë shumë. Po, se bëhet e mënon? Po, bëhet mënoton pak. Po. Edhe plus mas nej, kur bjen me ndëgju, plus keme kënu në për koncerte, ku të shkon keme kënu qatë kanë, kështë që... A bënd për 4 tonë dhe publikut, sonë të dashnin me në këndoshtu? Dashnin. Live. Bënd. Bënd. Hajde. Besu, që ti mu nuk je besu. Gjithë qka që beboj është për ty. A moti s'fotin me vërsu. Jo, ku je kon, me kon një kon. Pytjen t'uaj jo të mlon. Kush më t'fir, me kon për foj. Kjevo paranoj. Shto në vizë tam, që unë boj. Jetoj po kontrol. Nuk e di, jo nuk e di. Me ty qao të no. Nuk e di pse jeto dëshu. Kure të në qeje e vetja për mu. Nuk ta leje të gjelosin. Se kej qa kom për ty o dashni. Dashni, dashni. Dashni, dashni. A përshë Mike, që ka është dashnija edhe ku je me grip, pështi me këndu? Dot. Dashnija të shtin? Dashnija. Ha? Ka së për të shtike. Hej, Mike, që s'po mëj pa ndirë një qka interesant për teje, dhe i tash kje shumë regull, po kur e presim dashnin të ma për teje? A kina i? Shti. Të në kala pak se. Që dijet kë shmetet që dhojnë. Po thua, dejnë dakik. Dejnë dakik. A ki përvu në herë dhe a ki mëndu në herë me kënu ndryshe për veqerepit? Për shambull, popullora për shambull, ose për shambull, s'po di, Tallava, për shembull, ku e ta dijone? Po, se është interesant me pa një repertor të këtu Tallava, ose një repertor të këtu me Qeverilia, ose një repertor të këtu popullore, ose... Po, kënaj kanë janë. Qëfare? Qëfare të mbjen men, qëfare të nështë të ngoj gjarë vitë. Ka cila rrimë bërë shumë, kanë njerë, shkojnë veshë. Po që për shembull, kanë njerë e kënaj një kong të lobit. Zemrën të falja! Ja, stop, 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 ja, ja, ja. A, s'ka qështë ta dish, nuk ka lidhje. E kënoj qitë pjesë, hajde, okej. Bënë qenë edhe kështë të kom shpejt. Zemrën të falja, e kësaj bote! Abo, abo, bravo, ti ka pak edhe pëmiton, lobe me gjeste, atin. Po, dhe, e kom... Kështu më këllqen qajve pjesë dhe... Tallava kështu së të karo kur në herë, në i refren ose në i ritem ose në i... Jo, e kom kënu. Cilën? Ka ndodhë në për... Në koncerte? Po, e kom kënu një pjesë. Aha. E u kënë një kongë... A fillun me bakshesh me njerë, na. Ja, ja, u kënë veç pjesë e shkurt kështu. So për show me bërë pak ma interesant për publik. U kënë shumë mati në Therizaj, jena kënë me onatin bashkë. Aha. Edhe... Kaj momente... Onatit tha me mikrofon... A këni një unë e Mike-in të kënu ma ndryshe, dhe publika, janë nëse me bo zhun. Edhe pjesa ke këndimi konga e Mentor Kurtish, është Mentor Kurtish, është njona. E përshëndesim dulin. E përshëndesim kejt. Mentorin e përshëndesim. është një kongë. A të kënoj? A, për gjithë se. Pse këtë djelë të spolin më, pse këtë zonë kësë këndon, pas ka në pram vera, pse lullet të spoqenin. Që kjo u bon pjesa që kom kënu. Bravo, Mike, je. Edhe, shumë atraktivë. Kur më pëlqen diçka, s'ko lidhë, qëfar loj muzikë është, me rasime t'inglu mirë, më madosh dveshe, edhe e kënoj. Pa... Pa problem, pa problem. Mirë, Majku, jemi pomëlej ka fundi i bisedes tonë edhe unë i kam edhe dy pytje, ma ndeje kam edhe një kërkes. Najde. Pytjet e mi e në konkrete kështu. Qka banë Majku në banjo? Ma knan. Lohet. Lohet dhëmd, lohet syd, lohet ftyrën. Harrova diçka. Merë për shkirën, shirën. E, bravo, dhe tash më zdelë për banjës, i terën. Ja, i terën, po. Edhe pyqja tjetër është cilin këngëtar e ndëgjën me qef, shqiptar. Shqiptar? Po. Po të thash... Lobin e përmende?
nuk është se e, nështë as muzikë të huja, nuk është se hi për qefi, abedin, e të likoj një onen, po. Po, diska ku të arvet vesin, këthejesh edhe një herë? Ashtu po. Do me thonë, nuk kam nëjnjo, po më pëlqen, ka shumë, është muzika shqiptare shumë kualitative, si do mas kove të fundit, po ka shumë kongë të mira, edhe i kënoj edhe me qef, jo që veç e ndëgjaj, po i kënoj edhe me qef. Dhe sa fole, unë më kujtu edhe një pytje, a kive bo nëherë dis? Dis, ja. Të reperat është, u konë... Edhe në falti, nuk je për të një reperat që je pak, adin, problem kështu, nuk je refer... Po, është... Pacifist. është gjithshka me ko, apo kuptan, u konë një ko, u konë një vakti disa, reperat, po, ka kalu. A kje raportet të mija me këtë reperat? Cilin, me cilin, aftet me gjithë? Së më kara, asë mu pa me gjithë. Nëse si ishë aflet, po më mëndaj kështu, a ki... Nuk kam kur gjë problem me asë një, dhe i sëtë, edhe se di s'ma nërmenja që kësha mujtë me pas në erë. Po s'kam problem me asë njënin. Kërkesa e me është e fundit, i kreva pytjet kërkesa është e fundit, si e namo. Sena ma qa? Pak. Me kënu? Me në këndu pak. Po. Po bëhet shumë. Nash se për qefë e kemë këtë punë. E bëna një koncert. Për qefë e kemë këtë punë, porat ka të dilë që t'i opë, se për e me të këna munu se i në morë vesh për dy kongë, po që t'u në 3-4, a mo, shkurta i pote. Sepse publiku e dojnë me një edhe live performancën e pa dhe në rastin me ndëgju, mo i kun live, po edhe kongën që ka pas sukses edhe realisht një farform ti ka hopë dhe dyrë tash, fuqishëm, ka qenë konga që realisht dhe thmija për ndëgjojnë, në më tonë është kongë që ka po sukses. Për edhe sa ka sukses një projekt, është mirë që sa hartë kërkuat, një avdhon publiko, sepse është ti realisht... Për qatajnë që zotë. Realisht për atake bon. Po, a më lojfi nërësh prejket, kështu, është ma emocionusë. Nuk po të thamë krejt, po ato që ti dëllë me nga bason të për në fond. Okej. Edhe ka dishtë një pjesë të dhënë me veti. Gjithë shka që unë të thash, ty të do këtë në pak, e tash i kera pishmon, po do më këthy ti prap, se po më që mesaj, jo më shumë thujnë fal, ato që e ke bo vash do jetë lut, na më shumë nal, ta folan zamrën në ta dhash, respektin matë mal, zamrën ta mbeso me ke pas venin e veçant, ku dhe që je kon, mu gjëthëm ke pas për mas, a mu kod na ka ndryshu na dy, mos jena tash, se kena mujt na dy, me shkëllqy bashk, a mu ti e zgjej dhe gurin hube diaman, kena mujt na dy, me shkëllqy bashk, a mu ti e zgjej dhe gurin hube diaman. Jetë me të kitje, falim derit. Mike, falim derit që sonde në asod atmosferë jashtë zakonisht mirë, falim derit që e erdhe ju në gjendit mirë shëndetësorë se jemi grip, në ke thonë, lutëmi për ty që të kalon këj grip, lutëmi normalisht të të kesh sukses në të ardhëmën, punë barë, shëndet të gjithat mijat e botës. Shka më thotit e shka i tjone. Falemderit për ftesën. Majku, një duhet të kiti në një herë. Falemderit shumë. U knoha sa shumë. Falemderit. E sukses edhe juve. Falemderit. Falemderit shumë. Rikthehemi në pjesën tjetër të emisionin Kosovë Show për 2 sekunda. Falemderit. Dhe më thot, i e mullë venin ku ullën zakonisht të bukurat, dhe une, tash pekene parasyrë, dhe më thonë, une dhe bukuria jemi shumë lagë, shpejtim. I kemi këtu shpejtim Zenelin që na vjen nga Prizreni sonde, thashe dhe maheret, i cili zakonisht, edhe bukurë, më të i bonë të vjetë, organizon eventet të ndryshme të bukurisë. Kostë fundit ka organizuar Miss dhe Mister Pavarësia. Shpejtim, falna pak për këtë event. Është edicioni 4 të Mister Pavarësia që mbahet në Prizren, është mbajtur me datën 17 shkurt në restoran Afron Ekskluziv, ku kanë marrë pjesë 31 vajza dhe 25 djemt nga Kosova dhe Shqipëria. Shumë mirë. Në mesin e këtyre tani t'ju prezentoj është Mister Pavarësia Recep Lollun nga Uniku, përcjellësi i parë është Fidan Hoti,
Mr. Best Walk sonte këtu e kemi Fikret Skënderin dhe Bukuroshin tjetër nga Kosova që prezentoi Kosovën dhe fitoi 3 çmime lirë dën balaj. Ku i fitoi çmimet? Në Bullgari, në Plotiv. Çfarë çmime ka fituar? Shpejtim. Është çmime ndërkombëtare. Shpejtim, fal, e kemi Kosovën më të bukur, femrat a janë më të bukur moshkujt? Mos merr model, mos e dole më të këshim moshkujt, po merr model tjetër. Po, Kosova ka hecur përpara, qoftë te meshkujt, qoftë te femrat edhe te fëmijët e vegjël. Po thu, kemi vajza të bukura dhe djem të bukur. Po mashallah. Për mashallah. A po ki problem me organizu, për shembull, në event të tillë sepse sigurisht ke shpenzime dhe natyrisht është projekti i shtrenjtë, por duhet të jesh stabile që donatorët përkrahin dhe të jesh nivel. E kemi sallonin në Nusris Tina që i sponsorizon veshje tradicionale për vajzat, pastaj ka qenë një defile kuqezi, pastaj kemi sall një shtëpi e modës Pirani nga Shkodra, e cila në ka sponsorizu këmishat e djemve dhe faktikisht do tjetë nga viti ashëm sponsor standard për misterat, që do të prezentohen me veshjet serioze. Ndërsa sonde pra nesh gjindet këtu Manjolla Bajraktari, përcjesja e katërte. Pastaj afrën është Kaltrina Veseli, Miss Pres, dhe mundet me folë disa fjallë tja apim pak Masion Gjakovar edhe Miss Pres. Kaltrinës? Ishën mua vejtë. Okej, po më falje sa më të pytë dhe diska kështu, bukur motit kam si dostet një motit, po që është në bënë kur mister? A si plesoj kriterit, a që ka puna? Po, ju jeni shembol prej moderatorve, jeni stabil, një duar të rukitje për shpejtim deskun dhe televizionin. A mo, pëthu që për mister s'kam shonë, za? Mister nuk i plesën, se mosha atë ka kalu. O, një duar të rukitje për këtë plesim. Bravo, bravo shpejtim. Pra nesh kemi këtu Altina Morinën. Altina Morina. Shqiponja Ukaj. Dhe stafin tim Hëzër Beraktari, Ardian Shatri, zotri Mehmet Hoxha, ndërsa ta që ka radhen Miss Presi. Miss Pres, Miss Pres, mi mrama dhe Miss të erë dhe në Kosovë Show, bëllë e pyte shpetim së më dalë tashkë. Ne me 70 shkurti këna pas Miss dhe Mister Pavarësia, në me thonë ka pas vajzë edhe nga Shqipria dhe nga Kosova. Po ti nga e mëj? Nga Gjakova. Nga Gjakova? Po. O, një të atrokitit për Gjakova në bukur. Shumë një. Shumë një. Cilat janë pështypet e juaja? Është herapar që merë pjesë në këtë vend? Jo, nuk është herapar. Edhe në 2008 kam pa marë pjesë me një eveniment tjetër. E pëse ka që pa usë që bëtë 2008, 2016, 8 vite? Po, shkolla edhe pra ta bona pak pa usë, ta shuri këtë eva prapë. Të rojmë fatë dhe sukses. Shumë fajnë. Një duhet të rokiti për Mizë dhe Mister Pavarësia. Këtëm, falinderit po. Sa i përket me 8 marë se kemi një projekt tjetër të radhës për fëmijët e vegjël, Little Miss Mr. Freedom. Për fëmijë? Po, a i do tjetë nga moshat 4 deri në moshën 15 vjeqarë. I urej suksese fëmijëve në projektin e radhës. Shpëtim punë barë, sukses të shko më barë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë në misionin tonë në Kosovë. Me do të rëkitje, ma jep mikrofonin të lutëm. Faleminderit shumë. Faleminderit publikut. E une po ulem në vendin tim për t'i thonë një Djaloshi, mi mrama dhe mirë se erdhe. A këtu kia? Bravo të pohiq, ka hinë edhe. Mohamed Bajrami, i njoftur si Meti. Met, mi mrama dhe mirë se erdhe. Mi mrama mirë se erdhe. Pregona pak për fillimin, që ti sigurisht jetë në fillim të karierës tonë. Po, po. Pregona pak për startin. Mas pari, ju përshëndes juve dhe ju falenderoj për ftesën dhe një përshëndetje e veçantë për publikun. Se për mu vish një përshëndetje e për publikun e veçantë. E veçantë se këta për këta përna përkrohin ma shumë. Bravo, thirin dhe osma, thirin dhe osma, thirin dhe osma. Êshtë të vërtit që ju në interesu edhe pse nuk kam pas plan absolut mirë me dorës ma se ju që ta është dollim dhe taja pjesë puna muzikës të reguva që ishi vogël e kam pas e kam dorës dhe e kam pas talentin. Me kuptojnë që ashtu Më kanë thonë, më kanë thonë, jo, më kanë pas në uëm ka pak disa familion atë ku me këse, 2000 gjallarë dhe tani, që është i vogën me ta që atë i nga isha, mëse isha ka pak edhe më shejke. Kongën e pare, kus të ka bo, kur e ki punu? Kongën e pare, ma ka bo Don Arbas. Don Arbas? Arbason Studio, cëllën e përshëndes, e ka bo një kongë të mirë, cëlla u mirë prit nga publiku dhe ka qenë... Ku e ki sënimin të antive? Ku a sënimit? Sënimi im është të arri sukses sa ma shumë. Cili është suksesi? Suksesi, si të arri ishë sukses, tani tjera të vinë vetë. Do më me qeni sukses shumë. Po po punu, së mund shumë sukses shumë. Po, do më honën punën, e kam jetë mësme në olë, dhe kështu që kam shumë projekte për këtë vitë. Shumë
që një dhe së shpejti vjen, do më mërëna mujt ditë del tash prapë një kongë rej, po, me videoklip? Me videoklip, është vetë, mas kësoj... është, e ke këndu, dhe më thonë vetë? Po, po, vetë me këmë këndu. Mas kësoj vjen kësmet një bashkëpunim, vjen një... Qëfar zhondër ki qefë edhe të shkollë? Po, në zhondër që më shkon pop folk, do më popullore moderne, pak mi shujtë Shqepa, përdin, pak ma moderne. Me kuhën. Pse që kja ma shumë trek po lipët, a? Po po lipët edhe pak ma e gjollë. Ma e gjollë, apë kuptonë, pi dashë bashkëshqiptore, ngonë, ka dushë në dëgjuhë njerës, apë kuptonë, që muzika në dëgjuhët ku t'jesh, a ke po? Sigurisht. E tani mju përshtot gjdo vendi, pa ka shumë. E si meti ka shumë njerës që në shkruajnë, në telefonojnë dhe në kërkoj që t'jenë në Kosovë Shovë, e ne themi të gjitha tyre që mendojnë që kanë talent, i kanë dyrë të hapura në emisionin tonë në Kosovë Shovë. Meti? Urra. Tregona albumin të në të parë, ku e presim? Albumin nuk kam planifiku për album ende, kam planifiku në shumë projekte. Qka për shumë, shumë projekte? Projekte shumë kang të reja kam. Këtë vetë i kam, besaj që do t'jenë shumë me gjasht ashtu. Unë nuk pëtë mundoj shumë e pytje, po du me ndegju një kang për teje. A pajtosh? Pajtosh, pa tjetër. Nëse së mundesh, nisin s'kleka, i bëne. Jo, ma ka laj biblik nëjmë sa du shkong se s'kleka. Atëherë, bëmi gati për me e pa dhe me ndegju metin. Në ka orë Mustafir me promovu klipin e juj. Po, një balad. Një balad. Po, ka qenë. Te kush e ke bunu këtë klip? Këta kam bunu të Massive Production. Shumë mirë, kësi që u të kam ba? Në teli, po shkrihëm për ty. Po zbëna e ka orë. E, qka te kje pe i gojë, metë.
A je gati me shkuz bashkë me klipin? Gati. Ta shëqojmë klipin e Metit me Duart Rokiti e presim. Falemderit. Jemi krejtësisht në fund të emisionit tonë për këtë janë Kosovë Show, duke i falenderuar publikin që sonte i patëm këtu në salë, një Duart Rokiti për juve në këtë rast. Falemderit publik. Falenderojmë ata që gjithmonë kujdesen për neve çdo javë që ne të jemi pjesë e juaja dhe e televizioneve të juaja. Unë së bashku me Aiden, që sonë të përduket krejt kuq dhe zi, Red and Black, që është kujdesur për duke në saj studio Verona, pra të gjitha vajzat që ka nevoj për grim, le drejtohen të Verona për një duke perfekt. Unë edhe arte që në ku doni se në një ajtë jim. Falenderit të gjithve, juve ekip që jeni mbrapa kamerave që teknikisht dhe profesionalisht kujdeseni për ne. Të gjithve chips, falenderit që sonde ke ardhë me na po nga distanca, falenderit ekipes, lemi atje si se zakonisht që pato e kam fështirë funksionimin unë personalisht, dhe Aides dhe Artit. Aida, kush e përmbyll më mirë se ti me një këngë, cilën kemi na performuar sonde, Dashuri Rastale, në përsjelljen e maestro Artit. Le t'i hoj kënga. Dashuria për ty është një lojë, ti më vyen dhe ne pranoj, më nuk mund të duroj. Kështu po më frejet, dashuria për ty është një lojë, ti më vyen dhe ne pranoj, më nuk mund të duroj. Tjetër sot i ke lumë të rinja falla saj, para zotit më beso, je me faj. Një tjetër sot i ke lumë të rinja falla saj, para zotit më beso, je me faj. Ti vret pa më shindi një temia, sot po mbaron kjo dashuria. Vret dhe pendim ti nuk gjen fare, ke dashuri vrastare. Vret pa më shindjenja te mia, sot po mbaron kjo dashuria. Vret dhe pendim ti nuk gjen fare, ke dashuri vrastare. Shansë dytë për ty nuk do të ke, më haro ti për jet. Më mirë më haro, kjo që po të them është e vërte. Shansë dytë për ty nuk do të ke, më haro ti për jet. Ti nuk e kupton, ka një zotë që na gjykon. Më beso kjo se më djo, së prano. Ti nuk e kupton, ka një zotë që na qikon. Më beso kjo se më djo, së prano. Ti i vret, pa më shindje një të mija, son, po mbaro kjo dashuria. Dhe pendim ti nuk
vjen fare ke dashuri pra stare vret pa më shirnje një tenia sot po mbaron kjo dashuria vret dhe pendim ti nuk vjen fare ke